Sakrani, si me ndonë që do të shkoj kjo histori, edhe me jetimet e njësura nga Spaku? Më lejot që të korrigjoja pak pasi pashë se ju bët një rezumet të gjithë ngjarjeve që ka ndodhur për sa i përket për skandaleve seksuale. Më publiket, dhe më të bujshmet. Më të bujshmet, por ju nuk thatë më të bujshmet, pra nuk po në më të bujshmet, që ka qenë në vitet 2000 në Vlorë, ka qenë një grup kriminal që ishte i përbër nga policë dhe prokurorë, të cilët përdornin një vajzë që quaj Stella, për të cilën ata kishin bërë edhe listën e personave që shantazhonin, që ishin biznesmen, politikanë e tjerë, dhe shumë që ata kërkojnë, vajzë që quaj Stella, dhe më pasë ata ajo denoncante dhe ata shkonin dhe u kërkonin të cënonin dhe u menin parat biznesmenve dhe personave të ndryshëm që ishin të pasur dhe i fluent. Dhe kjo ishte skandali viteve 2000 më zgabon, më i madhi që kishë ndodhur dhe Stella si përfundim u vra nga dhe sot dhe kësaj vite nuk është bardhur këse u vra Stella. Pra, do të thosha që në vazhën e asaj që kjo mënyrë mafioze e të e shantazhin dhe personave të cilët kanë të ardhura ose janë të pasur, ose hynë në personat e pasur në Shqipëri, është ka qënë dhe vazhdojnë të jetë prezente nga njëzit e interesuar. Përsa e përket pasaj i politikës dhe seksit, politika dhe seksit kanë ustuar bashkë ke prej sheku që mos afilon që 2000 vite më para dhe skandale seksuale kanë qënë prezente në dësheku, në dëkora dhe edhe në ditët e sotme, mos harrojmë që ka patur skandale seksuale dhe vitet e fundit, mos krimojmë më pastaj që nga Clintoni apo deri tek drejtuesi i drejtuesit të fondit monetar ndërkombëtar i cili për një arsye politike ju i skenua një sen me një shërbise hoteli dhe për të cilën ati i dogji dhe kandidimin pra për presidentin e Francës. Dhe shtu që këto ka vazhduar dhe do vazhdojnë të jenë prezente për deri sa në mundesh me politikë. Por, do të them që njerëzit këta gjenë njerëzit e dobët nga ana e moralit për të cilën dhe të cilët i përdorin pasaj me pas për t'i shantazhuar. Gjithsesi, unë do mendoja dhe jam i bindur që zoti gjithsesi do t'ishte hetuar më shumë për veprat e tij penale që ka bërë për sa i përket vjedhjes dhe grabitjes apo dhe manipulimit dhe vlerjes së votës, se sa për këtë skandal, të kjo nuk mund t'a quajmë, nuk më duke ndonjë, se sa gjithmonë në qoftë se nuk vërtetohet abuzim i pushtetit edhe shkëmbim favoresh kundrejt marrëdhënieve seksuale.